Wow, qka pas ka këto? Përshëndetja, a jo fëmijët e juj sa dë? A e kishit ble qëtë kuti për 2 euro për fëmijët e juj? Po. Po, hajda, po dërë me oha çka ka? 2 euro. Hapi. Po, hapa. Ua, një Kinder Ve. A të pëlqen Kinder Ve-a? Hajde, hape çfarë lodrë për qëllon që atë? Ua, çka ka ardh, çka ka ardh. Këthëm brapa, ua. Qarja qëto? Hajde ngra. Një, dy. Ngra qështot. Okej, bravo. Ua, çka pas ka këto? Urime ke fitu një Kinder Ve. Edhe një lodër. Apo të pëlqen? Që edhe për motrën, a ka diçka edhe për motrën? Opa, taran! Po, da më që kjo është për ty? Apo të pëlqen? Hajt, e qelim, edhe çka pas ka tjetër? Mami na Marta. Mbaj, mbaj. A, që kjo pi pëlqen për një ma, hajt, hajt. Kjo. A din me lujt mirë në borda? A ke me lujt me motrën? Di kështu. Edhe prej, përveç lodrave, i ke fitu edhe 30 GB internet, që jep ja mamit edhe babit, që mundën mi shfrytëzu. E ki edhe një dhuratë tjetër që ka, këshym çka është? Çka të ka pëlqyer më shumë ti që morë dhuratë sot? Push edhe një herë, pistolja? Ja. E ty zemër, a të ka pëlqyer trotinete? Po. E, edhe ma si po vjen një qershore, këto janë dhurata për juve prej supersem.al. O, ta e i gëzoj. Faleminderit shumë. E qa edhe 2 euro që harrova me jau, japi, gëzofshe dhuratat. Mua.